Partia Demokratike e Shkodrës ka zhvilluar zgjedhjen në grup seksionet e kësaj dege duke i hapur kështu rrugë fillimit të propozimeve për kryetar të degës më pas dhe kandidimit, si dhe propozime për kandidat të kryetar të Bashkisë së Shkodrës. Për këto zgjedhje pritet dhe miratimi i propozimeve për kandidat kryetar të Bashkisë së Shkodrës nga kryesia e qendrës. Nga zgjedhja për kandidat për kryetar të grup seksionet Partisë Demokratike janë zgjedhur. Në grup seksionin 1 do kryesohet nga Blendi Gjulbega i pasur nga Gentian Ibroja, Marvin Halili, si dhe nga Vildan Agushta dhe Selami Smaili, ndërsa në grup seksionin 2 është Ardi Çilibyli, Ergysi Fziku, Agim Plepi, Agron Kastrati, në grup seksionin 3 është zgjedhur Emiliano Çekini, në grup seksionin 4 Aldin Salihi, Benjamin Nako, Arben Lushaj, Gloria Shllaku, në grup seksionin 5 dhe Gjenarin Kapsari, ndërsa Mark Rupa është zgjedhur sërish në grup seksionin 5, fraksion 3. Në grup seksionin e Bërdicës është zgjedhur Isuf Meta, në Dash Gjovalin Tarajati, në Dash 2 Gjergj Lukaj, në Gurt të Zi Pirin Marku dhe Josefin Ndoci, në grup seksionin e Postripes Altin Shabaj dhe Vullnet Bushaj, në Pult Lek Gjoni, në Rrëthina Safet Anca dhe Tonin Marinaj si dhe Emiliano Pietri. Në Rrëthina është zgjedhur edhe Erjon Selgjekaj. Në grup seksionin e Shales Martin Marku, në Shosh Markulla, ndërsa në Velipoj 1 Nikol Marku dhe në Velipoj 2 Elvis Lari.